Ju jeni duke organizuar një spektakël mjaft madhështor me këngë dhe humor, me këngëtar të ftuar nga Malizi, Kosova, madje dhe Shqipëria. Cila është e veçanta e këtij spektakli, gjë që do të zhvillohet në ambientet e kafes së madhe? Po, e veçanta e këtij spektakli është që Shoqata Kulturore Artistike e Hola Shkodës për të parë organizon një këtë koncert, spektakl, dhe që spektakl madhështor, që është qytë Sofra Shkodrana, që është bati që vazhë e traditës në qytetë dhe Shkodës. Edhe pikrisht të organizohet në kafën e madhe, që është një kafe e traditës, e nërtur në vitin 1936. Edhe veçanta këti spektakli është që për të parë në këte eveniment të madhë, që është Sofra Shkodrana, ka mjeftë këngëtarë, që janë këngëtarë të thua nga Kosova. Që është këngëtari dhe miku jem Bilbili i këngës popullore kosovare Ismet Peja dhe zgjerasi të falenderoj nëpërmjet radio të televizionit të Kuksit me që di që valë të televizionit Shindler në Gjakov dhe Prezent dhe është këngëtari tjetër po ajtë se njohër në gjithë treve shqiptare Mirie Braha dhe një këngëtare po ajtë se njohër Merita e Jupi të në këngëtare të ftuar nga Kosova. Jam këngëtar të ftuar dhe nga Malizi, që është këngëtari i mirë 30 në skenën shqiptare, Shaban Xheka. Është këngëtari pas i njohur Vesel Pelingo. Ka këngëtar të ftuar nga të gjithë trevat, është këngëtari i njohur Bilbili i këngës popullore shqiptare Bojan Çamili. Këngëtarja tjetër prapse po i përmend gjithëherë të ftuar, që nuk ka sekret se edhe një javë nga ndal nga këtë ditë që do bëhet evenimenti është Sofra Shkodrana, është Alma Velaj, Donika Ndrece, dhe përsëri miku jem që ndodhen në tavolinë me mua, këngëtari i mirë Prek Mrishaj. Njëkohësisht dhe koordinatori i Shoqatës Kulturore Artistike Jehona e Shkodrës, dhe miku jemi. Dhe ka dhe humorista mjaft të njohur, mu të them të Shkodrës, janë gjithë Shqipërisë, se Shkodra është vendi i humorit. Kështë është humoristi i mirë njohur Shkodran dhe Shqiptarë, them, Pavlin Preka, humorista tjetër dhe prezentu se këti spektakli e me njohra që është dhe një që tushë një prezentu se një humorista e njohrë që është Dronë Gjaj, janë humoristet Gac Kudrina, Sazim Qela dhe Merral dhe Grupi Thumi në Shkodër. E një spektakl dhe veçanta ti është, këj spektakl është produksion i televizorit mjaft prestigjios Telenova Shqiptare. Dhe ky spektakl, thamë se do arrinë qëllimit, është një eveniment mjaft i madh në fund vitit dhe është u bë një punë mjaft e madhe në përgatitjen e këtij spektakli me humor të përzgjedhur, me këngë të përzgjedhura me gjithë këngët e reja dhe me një dekor dhe koreografi të veçantë. Me sa dim, ju jeni producenti këtij spektakli mjaft madhështor, pra siç e përmenda edhe çaste më parë. Dhe mendojmë që në Sofra Shkodrane, si vazhdim në vazhdim të traditës së qytetit të Konicës, së qytetit të Fishtis, qytetit të kulturës, a mendoni të idhuroni diçka publiku të Shkodran, ma dhe dhe ati shqiptar pra që transmitohen në përmjet të Telenorbës, një kanal në mjaft prestigjos që me valen e transmitimit të ti mbulon gjithë teritorin shqiptar në Maltizi dhe ma dhe në Korfus. Ne dëdhërojmë publikut Artet Dashtë të Shkodran një spektakl të vlerëve të mëlla artistike. Dhe është një përgatitje e madhe që është kësova më përpara me këngëtar dhe humorista, bile ka 3 muaj që kanë fillu përgatitjet e këti spektakli madhështor. Dhe dëdhërojmë një spektakl mjaft të vlerëve të lartë artistike, jo vetëm popull të Shkodran, po gjithë televizionistët që janë ndjekur në mëmjet valve të televizionit Telenova Shqiptare, që shtrihen në Malzi dhe deri në afër kufive të Greqisë. E dhe dhe një spektakl mjaft të bukur të arritur.